Qindra kryefamiljarë të fshatrave Sopanic dhe Doganaj, të cilët kanë nënshkruar peticionin kundër ndërtimit të hidrocentralit, tash e një vit po vazhdojnë protestat e tyre. Ata po protestojnë për mbrojtjen e lumit dhe të kanaleve të ujitjes së arave të tyre, të cilët do të shterohen nëse realizohet ky projekt. Rruga e kompanisë Dykoriku për të marrë lejet ujore mjedisore nga Ministria Mjedisit për trefishim të kapaciteteve të hidrocentralit Sopanica në lumin Lepenc u vu në dyshim nga ta. Për të hedhur dritë mbi këtë proces, ata kërkuan në Ministri dokumentacionin që kompania e Ejup Kovacit kishte dorëzuar në këtë digaster, i cili asiguroi lejet për ndërtimin e hidrocentralit me kapacitet të ri. Në mesin e këtyre dokumenteve u gjet edhe njoftimi për debat publik, i cili sipas banorve nuk është mbajtur fare. Ata pretendojnë se njoftimi për debat publik, i cili ishte kusht që kompania Dykoriku të marrë pëlqimin mjedisor nga Ministria Mjedisit, është i falsifikuar. Kundërshtimet e banorëve kanë nisur kur janë informuar se është marrë pëlqimi nga Ministria Mjedisit për rritjen e kapacitetit nga trafik 75 nga 1.3 në trafik 75. Kjo është kuptuar me kërkesën që është bërë nga komuniteti dhe Ministrinë e Planifikimit Hapësirore për çastin dokumente zyrtare, ku Ministria i ka ofruar dokumentet cilat ka dorëzuar kompania nga Ministria dhe në mes në atyre dokumenteve është pa që është edhe pëlqimi i Komisionit Komunal, është edhe njoftimi për debat publik që ka bërë kompania, i cili realisht nuk ka ndodhur asnjëherë. Pretendimet e banorëve u mbështetën edhe nga komuna e Kaçanikut. Nga ky institucion insistojnë se nuk ka pasur asnjë kërkesë nga ana e kompanisë për debat publik dhe se një dokument i tillë është modifikuar me Photoshop. Nga personat përgjegjës në komunë, nga drejtori i administratës atëherë dhe nga zyrtarja për informim dhe zyrtarja IT-s, është konfirmuar me shkrim zyrtarisht se asnjëherë nga kompania nuk ka pas shpallje të njoftimit për debat publik në tabelën e shpalljeve në web-faqen zyrtare të komunës. Sidoqë që tjetë, kompania e ka përdorë si fakt apo si dëshmi një fotografi që ka bërë larg nga tabela e shpalljeve, që unë e kam këtu dokumentin, në cilin fotografi nuk shihet asgjë që ka në atë tabelë, dhe gjithashtu sigurisht ka marrë me imazh nga web-faqja e komunës dhe me Photoshop e ka ndryshuar një vendim tjetër i cili ka qenë me një përmbajtje krejtësisht tjetër dhe e ka ndryshuar titullin dhe ka bërë si njoftim për debat publik nga kompania Dykoriku. Ani pse neni 52 i Kushtetutës së Republikës së Kosovës ia garanton se cili qytetar mundsinë që të ndikojë në vendimet që kanë të bëjnë me mjedisin jetësor ku jeton, kjo e drejtë kushtetuese i u mohua këtyre banorve. Pasi që debati publik për këtë projekt ishte kusht për të marrë pëlqimet mjedisore, ata thonë se pronari kompanisë Ejup Kovaci organizoi fshehurazi një tubim me familjare punëtor të kompanisë, të cilët vendosën për këtë projekt në vend të banorve. Edhe debati publik që është organizu, që kompania ka dëshmuar ministri me fotografi, është organizu kryesisht nga njerëz të kompanisë apo punëtor të kompanisë dhe antar të familjeve tyre në lidhje gjaku dhe jo nga komuniteti. Ajo është letë e verifikueshme se është lista e pjesëmarrësve të atij debati publik e dorëzuar edhe në ministri dhe gjykata shumë lehtë ka pas që ta verifikoj a janë banorë të cilët ndikohen nga projekti, që sigurisht nuk janë, mbi 90% nuk janë. Kjo është një fakt saj kompania ka tenduar në mënyrë të fshehtë të organizojë debat publik sa për syofaqe dhe ta mbulojë pjesën ligjore të cilën jo obligon ligji. Përveç njoftimi për debat publik, banorët pretendojnë se nuk ishte publikuar në web-faqen e komunës. Kjo kompani e as Ministria Mjedisit nuk përfillën ligjin për ndikimin e vlerësimit në mjedis. Sipas nenit 16 të këtij ligji, Ministria do të jetë përgjegjëse për organizimin dhe planifikimin e debatit publik, i cili do të bëhet në bashkëpunim me aplikuesin dhe komunën ku zhvillohet projekti. Po i njëjti nen përcakton po ashtu që të gjitha debatet publike do të mbahen në institucione publike, komuna ku zbatohet projekti. Në rastin konkret, debati publik ishte organizuar në oborin e pronarit të kompanisë. Unë i kishina, me pas më pjesë, kishina kundërshtu me të modhe dhe nuk e kishina lumë për ndërtim. Po me qenë se si mi konë, dhe debati janë bajt në oborin e pronarit, me një shatër, si shpeqyjmë na, edhe ka mojtë ati. Ati janë konë vetëm familjarët, dhe tjetër nuk ka pas kërë kështë tjetër një që ati. Dhe jemi të pak nësër. Me këto fakte në duar, banorët ju drejtuan krimeve ekonomike për të bërë kallëzim penal ndaj Kovacit për falsifikim të dokumentit.
Bazuar në provat e tyre dhe të komunës së Kaçanikut, Prokuroria Themelore në Ferizaj nisi hetimet dhe më 28 tor të 2022-s ngriti akt akuz kundër Ejub Kovaçit për kryerjen e veprës penale, falsifikim i dokumenteve. Për këtë rast, gjykata themelore në Ferizaj, Dega në Kaçanik, nuk mori fare dëshminë e banorve, të cilët ndonë se uftuan në një seancë, nuk u dëgjuan fare. Unë kam qenë në seancën e parë që unë bajtë në Kaçanik, prezent, nuk ka zgjasë që unë 5 minuta, advokati i pronorit, i cili e mund fjallën në mendova se shka da të folë, gjykata e ia të mundur që të shnihet seanca dhe kërkoj ndikon një muaj. Ne prit me muaj e prit me vet, kush ka askujt për kërshet. Do të thon shumë keq për ne, por gradualisht kemi ardhur në përfundim se seanca ka përfunduar pa u mbajt. Unë si qytetar i Kosovës dhe i dëshirueshëm me pa Kosovën, duke i zbatuar ligjet, jam i lënduar rënd. Gjykatën për fiteret, për e shfrytëzojnë në rastin dhe për i përfitojnë për veti, e poptës për ka fuqi që të shtinjet me ta. Nëse kemi mundësit që të pagujmë asë advokat, asë gja. Ne dëshujem të mbrojmë lirien dhe të drejten dorën në mënyrën natyrore. Zotin na ka falë me jetu në këtë vend dhe ne dëshujem të jetujmë. Në këtë seancë nuk u dëgjuan as dy zyrtarët komunal Fatlume Selimi, zyrtare për informim në komunën e Kaçanikut, e as drejtori administratës së përgjithshme, Vestim Neziraj, të cilët mohojnë se kanë pranuar kërkesë nga kompania për debat publik, e të cilët dëshmojnë se dokumentet të cilat janë dorëzuar nga kompania në ministri janë të falsifikuara. Por neve ka qenë shumë e pakuptim dhe shumë e paarsyeshme hudhja poshtë kësaj akuze, kur gjithasen gjërat janë të argumentuara. Domethënë është bazuar në atë çka ka thënë kompania, dhe nuk është bazu në dokumentet zyrtare të lëshuara nga komuna, që kanë qenë të vullosur atë nëshkua nga personat përgjeshtë nga komuna. Dhe të paktën, bendoj që gjykata është dasht t'i balafaqoj këtë palë për të ardhë një përfundim më të sakt. Banorët po prisnin me shpresë që gjykata do i merrte përbas provat të cilat thonë se dëshmonin që Ejub Kovaçi falsifikoi dokumentet kur aplikoi për leje mjedisore në ministri. Mirpo ata u zhgënjyen kur në marsin e 2024-tës pranuan akt vendimin e gjykatës, e cila e hudhi poshtë akt akuzën ndaj pronarit të kompanisë. Të shpresuar në gjykatë shumë, dhe gjykata e puni një vendim tillë, në të cilin na nuk e kemi prit këtë vendim, duke e po gabime dhe që i ka marë kompania, ka marë debat, falsifikum, kompania është, e që është, po është e vërdetume edhe në pikë komunë, është e vërdetume për gjitha institucioneve që janë dokumente të falsifikume. Ashtë edhe në Ministri dokumenti që e kemi dërzu na i falsifikume. Asë Ministria nuk ka morë në atë kohë vendim, në të cilën vendime në kanë orë disa, për jo njërë direkte, që janë, ka posë më ndërprej puna, po nuk ju ka ndërprej, përshka të intervenime të kompanijës të cilja i banë, dhe e tashtë. Një akt vendimi tillë ngrit dyshimet e banorëve që gjyqtarja e rastit, Zajrete Muhaxheri, është ndikuar nga pronari i kompanisë. Unë dyshoj, dyshimi është 100%, për arsye se kemi qenë në ditën e parë, kemi qenë në atë seancë dikun 10 përfaqësues të lagjeve. Dhe e kemi ndëgju. Ndërsa zotëri Ibrahim Dollorçin e largoj nga pa nuk ka të drejtë me qëndru, jetë të tjetë qëndrum. Në qëndrum këtë, sepse asë gjë nuk të diskutuar. E mirë është edhe kam prunë vendim, pas pa më bëjtë seancë, pa në dëgjusë, unë e di që gjdo. Edhe në kua në Sërbit, kua më gjykimet, kam pas të drejtë qytetarët të të ndëgjojnë atë gjykim. E pëse në amës të ndëgjojnë atë, a e ka të drejtë nëse ka të drejtë? Kush për i blenë këto gjykatës? Kush për ne i blenë prokurorët? A kemi qeveri? Një pjesë të fajit ata ja atribojnë edhe prokurorit të rastit, i cilin nuk i ka kthyer përgjigje gjykatës. Me vetë faktin që s'është përgjigjë në ato që ka kërkuar gjykata, mendoj që ka faj, por rastin si rast e ka trajtuar, ne ja kemi ofruar gjitha dokumentet, informacionet që kemi pas, ai mandej sigurisht ka mbledhur informacione të tjera dhe ka arritur në atë se ka bazë të mjaftueshme për ngritjen e akuzës. Po pra të zashtë, ju ka përgjit gjukatës apo jo, tash sigurisht për neve është fajtor, sepse ne duhet të tajtojmë këtë qështje me shumë seriozitet,
Po tani nuk i dim obligimet të prokurorit cilat i ka pas edhe a ka pas mundësi të përgjigjet apo jo, por si do të thotë, gjykata i ka pas të gjitha faktet. Pa kërkuar përgjigje prej prokurorisë hiç, i ka pas të gjitha faktet të argumentuara. Nuk ju ka besu dokumenteve zyrtare, ju ka besu atyre që ka thonë kompania. Nga Prokuroria Themelore në Ferizaj i kanë thënë Kiksit se kundër akt vendimit të gjykatës themelore kanë dorëzuar ankesë në gjykatën e apelit.